Kur ishtë Tita gjallë Allah e lanu, kur ishtë Tita gjallë, kur ishtë në Beograd lanë Abdullah e Ali, a i thoi ke kështu, Titova armia, a u bo, që ato shë a i kam 19 vetë dhe 20, kujnë i ishin ato? E Titës, apo. Nërë ato do shumë të mirë janë, do gjemë, shumë të amël janë, shumë të bukur, kush janë këto? Trit, Titova om ladina, më ne harë në rushtrinë, ato shka kanë, ma këto, ma poshtë, kush ishte? Jo mëra burra, shka i një valakat këtë, pod mladak. Do me thonë, pak pararinijës, edhe ato, tone mas këtive, kush vishre ato me qarëshafat, kush në qafë? Titovi, pioneri. A u bo? E po, ndëgjoni burra, e veç me plazde, Titova Mitrovica, Titova Uzhica, Titova Nashica, Titovi Dervar, Titovi Tito Grat, Tito Veles. E shka met pra, kur sunginën mo, zgjetën kuj me janë gjitë, për pak me ardhë me janë gjitë lopësteme Titova Lopa Mëlleja Kupit, spatën mo kuj mi thoni Titës, ja ti mund Titova Jugoslavia. Dëmek më sjese mo pa përpshi, kur gjohiq. Mëra burra, po kjo ishte të merë, kjo ishte rezilhonet.